Arabia Saudite I quajti agresive dhe armiqësore deklaratat e fundit të Iranit në një intensifikim verbal ndërmjet rivalëve rajonal. Ministri I jashtëm Saudit Adel Al-Jubeir tha se deklaratat e ministrave iranian më 25 korrik që akuzojnë aleatin e Arabisë Bahreinin janë akuza të pabaza për të nxitur tensionin në rajon. Irani po I përgjigjet një oftimi nga Bahreini se ishin ndaluar dy njerëz që po përpiqeshin të kontrabandonin armë nga Irani. Ministri I jashtëm Iranit Muhammad Javad Zarif që po vizitonte Kuwaitin I mohoi akuzat. Duke thënë se janë të pabaza, I tha se ishulli po mundohet të ndalojë bashkëpunimin mes Iranit dhe Gjirit Persik.